så drejtë sekretar në finalen e Superkupës së Kosovës në basketbol për vitin 2024, ndeshja ndërmjet Cigar Prishtinës dhe Trepqës. Fillimisht ftojmë ekipin e Trepqës, kapiteni i skuadrës me numër 0, Hanes Koshi, me numër 1, Denis Haliti, me numër 2, Sami Hunter, me numër 4, Desmond Cambridge Jr., me numër 5, Malik Johnson, me numër 7, Matin Tuna, me numër 10, Mohamed Barro, me numër 11, Mikaelet Musiq, me numër 23, Ria Ferrati, me numër 24, Larry Thomas, me numër 28, Erion Kastrati, dhe me numër 35, Dardan Kaviti. Kryetrener, Adis Veçiragic. Është kohë të përën e kipën e Prishtinës, kapiteni skuadrës në përshatë të stik, Rubrova. Me numër 0, Dio Sheqiri. Me numër 3, Jon Ismaili. Me numër 5, Rashan Rudians. Me numër 3, Kortjes Shatri. Me numër 11, Elios Pici. Me numër 13, Darje Dinek Drea. Me numër 11, Josh Kutinsu. Me numër 12, Muhammed Ali Jardjeva. Me numër 13, Henrik Shirko. Me numër 13, Jalen Moore. Me numër 15, Daniel Burns. Kryetrener Murat Bike. Zonja Vëzhetri, vëllës që të pirim në kam për të respektuar himnin e Republikës së Kosovës. Mirëmbrëma shikues të nderuar, mirëmbrëma dashamirë të sportit, në veçanti ata të lojës së bukur të basketbollit. Jemi në sallën e Sezai Surojit në Prizren dhe para nesh kemi finalen e Superkupës së Kosovës për edicionin 2024-2025. Dhe janë Prishtina dhe Trepqa, të cilët janë kualifikuar në final. Me plot merit të dy ekipe natyrisht do të respektojnë edhe hymnin kombëtar të ndruar shikues, kyçemi pas pak. Prishtina vjen në finale pasi që kishte mposhtur vllaznimin me rezultat 78-73 në çerekfinalen dhe në gjysmëfinalen poshtë ekipin e PES dy ditë më parë me rezultat 91-80. Të dy performanca mjaft të mira, mjaftueshëm, jo vetëm mjaftueshëm për ta fituar lojën, por treguan me vërtet të disa momente shkëlqyeshme. Në anën tjetër, ekipi i Trepqës në gjirin e parë, në lojën e çerekfinales kishte mposhtur ekipin e ri në Superligë, ekipin e Borrës me rezultat 83-76, me kohë që në gjysmëfinale mposhti ekipin me të cilin është ballafaquar në finalen e play-off i vitin e kaluar. Bëhet fjalë për ekipin e Golden Eagle Yllit, të cilët imposhte në rezultat 83-63. Dhe ja ku jemi. Bazuar në atë se çka kemi parë deri më tani, të nderuar shikuesve, padyshim që këto dy ekipe janë më cilësore, ndonse e dim nga provoja nga vitet e kaluara që gjërat të ndryshojnë me kalimin e kohës. Kujtojmë edhe një herë të dy ekipe, jo vetëm këto dy, apo të gjitha në Superligën e Kosovës,
me një ndryshim thelbësor sa I përket rosterit në ekipeve të tyre. Në këtë rast, ekipi Prishtinës ka 9 ditar të ndryshuar nga sezoni tjetër, po aq ka edhe ekipi I Trepçës dhe kjo natyrisht sjell sfidën në vete për trajnerët përkatës. Ndonë se edhe pse biseduam më herët me të dy trajnerët janë të kënaqur me atë që kanë parë deri më tani nga lojtarët e tyre, por presim më shumë. Besojmë që kjo do të ndodhë natyrisht me kalimin e secilit xhiro. Kemi edhe parafërsisht 3 minuta deri në fillim të këtij takimi të ndryshuar. Shohim edhe gjyqtarët në pesë, salla në Sezai Sorori është e mbushur, por jo plotësisht. Pjesërisht kjo natyrisht ka të bëjë edhe me faktin që asnjë ekip I Prizrenit nuk është në finale, por të dy ekipe janë musafire. Do të lëmë me këto pamje dhe rikthehemi pas pak. Dhe kthehemi shikues të nderuar për ta pritur fillimin e këtij takimit. Prishtina pret të Trepçën. Ja, shohim edhe pasin e parë të komponuar nga Murat Bilgi, Daniel Lekndrejaj, Gjovacin Zekor, Muhammed Ali Anjeva, Gjallën Mor dhe Damir Burns. Do tjetë pas që a parë në paket për Prishtinën. Dhe po që në anën tjetër, Adis Bet Shiragi që prezentor në ekipin e time, Sami Hunter, Malik Johnson, Muhammed Baro, Mikael Mushic, dhe Erion Kastrati. Nga ekipi I Mitrovicës më në kohë shojmë edhe gjyqtarë Gjelal Mumini nga Adnim Shaboni dhe Genc Vitaku të tjenë treshja që do të ndoj drejtsin në këtë takim. Prishtina me lojtarë më të mirë për momentin në këto dy ndeshje të para, çare finale dhe gjysë finale, morë me një mesatar për 24 pikësh, Williams 22 dhe Burns me 12. Shohim edhe Adis Beçiragic, njeriu I cili ka fituar gjithçka në Kosovë, vazhdon edhe një vit me kontratë tek ekipi I Minatorëve. Në anën tjetër, për ekipin e Trepçës, në këto dy ndeshje të para më të mirë ishin Thomas me mesatar prej 14 pikësh, Hunter me 18.5, Baro me 13, me Mushic me 13, gjithashtu të Murat Bilge, për të nërë ekipit të Prishtinës, zbarkojnë edhe pashët në parket, presim që shumë shpejt Gjelal Mumini ta hedha top në ajë dhe të kontestohet për të sinjalizuar fillimin e Superkupë, finales e Superkupës e Kosovës. Gjithka është gati të ndryshë shikues, shikim të këndshëm, shpresojmë të fitojmë më I miri, natyrisht. Është Baro dhe Nxeakor I cili do të kontestojnë këtë top dhe lojtari I Prishtinës arrin të pason topin tek Lekndrejaj. Aksioni parë I takon kryeqytetasve Mor. Lekndrejaj. Lekndrejaj. Janjeva ka faul nga Tmushic. Apo, jo. Topi da kon Trepçës.
Ka shumë edhe një herë. Johnson, në anën tjetër. Johnson. Dhe me shpin, gjerë të pjasht. Për Kastratin me tabel, shënën. Erion Kastrati. Hap logarin dhe shënën pikë të parë në këtë takim. Tjetër depërtim Soloj, cili blokohet. Dhe në Zokor dhe Johnson. Udhëheq aksionin e rallës për ekipin e Trepçës. Johnson kishte kontakt, nuk ka faull, gjuajtje për tre. Është e sakt nga Johnson. 5-0, brenda 1 minutë 5 sekonda për Trepçën. Muhamed Alianjeva kërkon blok. Janjeva, gjuan për tre, Janjeva shënën. Nuk pati shumë opcioni, zgjodhi më të vështirin, por doli i sukses, shumë pikë të para për Prishtinën. 5-3, Johnson për Moore, Kastrati për sëri Johnson. Barrow, gjysëm distancë, nuk hynë ajo. Topi i takon, Prishtinës. Moore. Foul. Ndaj Muhamet Alianjevës, shkaktuar nga Erion Kastrati. Personale ti e parë, topi shkon anash. Personale e dytë ekipore për ekipin e Trepçës. Moore për të nxjerrë topin jashtë. Daniel Dek Ndrejaj. Pasimi vështirë, po arrin ta kontrollojë atë Nxakur me tabel, nuk shkon dhe topi mbetet në pronësitë e Trepçës. 4.8 sekonda deri në fund të aksionit. Dhe me këmbë nuk pasohet siç duhet. Gjellan Mor nuk arrin ta kontrollon atë top, topi pa i humbur për Prishtinën. Johnson. Shpejt. Tmushic. Baro, lëvizje bukur. Shkon dej në fond, nuk shënon. Baro, kap topin për sëri. Pesera dhe është i sakt. Në fakt ishte Sami Hunter. Kërkojnë djes, e cili bën pikë të para. Gojtja agresive, Trepçës. Në veçantie, Mikalet Mushic. Nanën tjetër pikë të leta. Për Muhamed Baro. 9-3, vazhdon presioni, presingu gjatë tërë fushës. 9-3, ka faul nga Johnson. Lojtari me numër 5, Malik Johnson, personale ati e parë. Burns, për Janjevën. Do të shkoj vetë 1-1, e bukur kjo për blokohet. Tmushic. Udhëheq aksioni, Baro kërkon topin, nuk ishte momenti, tash i vjen topi, luan me shpin, Baro. Me një dy hapsh, të shumë të majtën, nuk ka pik. Kontrollon Burns, kërcimi ti i dytë. Lëvizje bukur në anën tjetër, nga Morë, ka pik, ka pik, do të nëmëron këto nga Daniel Lekndrejaj. Qelen Morë kryoj këtë apsir, ja dhe njëherë pasimi shkoj për Daniel Lekndrejaj, cili lëshoj topin në tabel. Kështë ndërhyrje, por piket pranohen. 9-5, Mikaelet Mushic. Tmushic, pre të lëvizin bashkëtarve, Tmushic kryoj në apsin, gjithë të bënjash për Erion Kastrati, lëvizin bashkëtarve. Djenë nëndim Daniel Lekndrejaj, Kastrati nuk ka një të shënën, dhe saj radhe Prishtina me mbrojtje të mirë. Daniel Lekndrejaj. Dalet loja. Dhe zëvendësim është Erion Kastrati, cili ka pësuar goditje në vetyrë dhe ka gjakderën në hunë.
në vend të ti, ka është inkuatuar në loj Batin Tuna. Gjallën Moore. Moore, një me një kundër të mushish, tashmë me shpinë, Moore, gjysmë distanci, shkurt është në timi ti. Shpëtohet topi, Barrow, për Johnson. Johnson, për tre, Johan nuk shënën. Topi i dëbuar, nga shumë njerëz, dhe ishte lojtari i Prishtinës që ka prekur topin i fundit, më saktësisht Damire Burns, sipas gjyqtarit Genz Vitaku, ta shohim edhe një herë. Me të drejtë, fërkimi lehtë i mjaftueshëm. Johnson. Gjuajtja për dy nga Sami Hunter kësaj radhe, jo i sakt. Ka kaluar 24 sekonda. Intensitet i lartë i lojës. Me 5, 4 minuta gjysë më lojë. Gjallën Moore me top. Johnson për balë ti. Janjeva. Ndjekur. Lakëndi për tre, nuk shkon. Centimi nga Damire Burns. Duar troket këtu, kryetarneri Murat Bilige. Për faktin që është aksioni miri punuar. Largohet Muhammed Barro. Dhe në vend të ti është inkuadruar Kapiti. Tuna për Hunter për Cambridge Junior gjuan për tre, Cambridge vetëm hekurin. Devizja bukur mbrapa shpinës më atop nga Moore, pasimi gjithashtu të i mirë për Daniel Legndrea, i cili shënon pikën e tij të katërt. Johnson me hap të shpejtë tenton të gjejë mundësinë për dy pikë shtelet. Humbet momenti, e tashme për aksion të gjatë. Johnson, dalin me faul nga Daniel Legndrea, personal ati e par. Dhe të ketë dy të lira për playmakerin e Treqës. Edhe njerë këtë depërtim, nga Moore. Kontakti definitivisht ekzistoi. Nuk shënon të parën, Johnson. As të dytë, mbetën në kuotën e 3 pika të shënuara, Johnson ajo treshën në fillim të takimit. Rezultatin mbetën në 7, mundësia për të barazuar. Potencialisht edhe kaluar në e përsi. Për herë të parë, me një treshe, Daniel Legndreaj, dalë në depërtimin e ti, ari jetë është pëtohet a i top, ka dhe 6 sekonda, Moore, do të qojë deri në fund me tabel, nuk shënon për, pasohet, nga Nzakori, i cili bën goditjen dhe potencialisht aksionin më të bukur, deri më tani, barazohet gjithçka, 9-9, 4 minuta 10 sekonda, të çelëgut të parë, Hunter, Kapiti, Tuna, nuk ka opcione për të dalje në Cambridge Junior, i cili gjuan të timin e dytë, jashtë perimetrit, as kësaj radhe nuk arrin të shënon. Dhe topi i kapur nga Moore, i cili përsëri coast to coast, dhe në fund kësaj radhe shënon vetë. Kras aksionit më parëshëm, kërë ishte në rol në asistuësit, dhe si jelë në e përsi, për artë parë, ekipin e Prishtinës, Johnson, anë tjetër, Kapiti, për sëri Johnson.
Hunter në blok, Johnson krijohet hapësira, pick and roll, jo, pasimi shkon për kapitin, i cili ti rëmbeje topi, luftë e vërtet, me gjitha Trepqa ka topin, gjyshëm distas, nuk ka pik, por, atë ketë, foul, luftë, për se cilin top, nuk kemi pritur asë gjemë pak. A shojmë edhe njëherë, pastër këtu, Hunter, Gjuan, prejk hekurin, pati shtyrje, nëse nuk ka bëj nga Janjeva, i cili dhe ngarkohet me foul, topi është anësh, Tuna, Thomas, Kapiti, jo, luft, dhe topi i takon Prishtinës. Nuk arrin të lirohet nga topi, brenda kohës. E kjo do të jetë topi i dytë i humbur nga Prishtina, me këto 7 minuta lojë. Trepqa, në mundësi për të barazuar. Jo, pasimi është i gabuar, përsëri. Lek ngrejaj. Morë. Gjellën Moore, i ashtë zakonëshëm, por nuk shënon. Nëza oke, tentonë të koha pa top në arë, në fakt ishte këj fundi që ka prekur topin, dhe topi takon ekipit të Trepqës. E bukur kjo, Kamer Junior shënon, në gjusëm distanca, pik të parë dhe dhja. Daniel Legnejaj, pasimi para, për në Zabokor, i cili gjonë gjusën distaz nuk shënarën më i larti. Faul. Kamave Dali Janjeva, ndaj Desmond Cambridge Jr. Faul i tret e kibor. Dy kam bërë lëtarët e Trepqës, shojmë edhe kreun e Federatës e Basketbolit të Kosovës, Arben Fetar, të parënishëm. Thomas, Cambridge, për tre, Cambridge, nuk shënan, Zakur, sa përjur në lojë, tashmë Williams, Burns, dhe këndrejaj, ose mi devijuar, dhe i prekur nga njëri biletarëve të Prishtinës, Gjellën Moore ishtë ajë nëse nuk a bëjë. Duke i filmirë si tërse dëshërën të shikojnë këtë aksion, apo trajneri, por vendosë ndryshë. 11-11, Cambridge, Hunter. Gjuajtja për tre, as kjo nuk shkonë. Për plasën dy lojtarë të Prishtinës për të përfituar Trepqa, ndonë se nuk arritën të shfrytëzojnë atë mocin mjaftë të mirë. Burns. Burns, kundër Tmushiç, cili për cilë hap pas hapi, Burns! 13-11. Asë një time-out dheri më tani. E kjo është normale për faktin që asë një rast tjetër ekip nuk arritur të shkëputet me rezultat. E në kohë shojmë edhe një herë aksion në fundit të nga Burns, i cili soli pikën e 13, por ka shkaktuar edhe një përplase në kokën e Mikaela Tmushiç. Dhe në loja është në dalë. E duke që gjithka është në regu më të. Vazhdojmë.
1 minutë 18 sekonda dhe në fund të qerekut të parë. Foul. Në Solm. Lekndreja largohet nga loja. Dhe në vend të tij ka hyrë Eliot Peci. Ka me numër 11. Moore. Jalen Moore. Nuk ka pick and roll. Në të bëjë për Burns. Peci. Burns. E zi, adhin të pasan ato, por... Pasimi gabuar. Nuk ka foul. Ja, të shojmë edhe njerë. Kjo është shtyre nga Mikalajt Mushiq, por jo mjaftueshëm për një faull, sipas gjyqtarëve. Kapiti me një diagonale, edhe një tjetër. Tentohet të bëhet nga Batin Tuna, por pasim i gabuar. Burns për Moore. Moore, vazhdojnë depërtimin, ishte i pandalshëm kësaj radhe, ndale me blok. Jalen Moore, ndonë se njëri për lojtarëve të Trepsis ka prekur ato për i fundit. Ka më shumë prafërsisht 2 minuta loj, që nuk kemë pikë dhe time out i parë vjen edhe i thirur nga kryet anër ekipit të Sigal Prishtinës, Murad Bilgej, cili kërkon një time out. Rikthehemi shkuës të ndruar, të bilako në ekipit të Prishtinës, kemi edhe 3.9 sekonda për ta. Gjuajtja për 3 nuk shënohet, për kapet nga Fisnik Rugova dhe ko 4.9 sekonda të reja. Gjuajtja ishte nga Eliot Peci, e cera nuk hyri, tashme do të shkoj 1-1 kundër të Mushiq, blokohet, por për sëri aty është Burns i cili bën kërcimin e tij të 3 dhe pikën e 4, Thomas gjuan për 3. Dhe shënon! Në sekundën e fundit, arrin të afrojë rezultatin me këtë dreshe fenomenale. Të cilën do ta shohim edhe një herë. 15-14 pas 10 minuta lojë të ndruar shikuesë. Ja edhe një herë, Thomas, nga përdojë se gjysma e fushës, do një tjetë i sakt. Dhe tashmë vetëm një pikë e përsi për ekipin e Prishtinës. 2 minuta pushim të ndërorë shukuese, ndërkohë që besoj që si gjithmonë ashtu edhe kësaj radhe teknikët në Efekt Media do të na dhurojnë pamjet më të mira të këtij 10 minutësh të parë. Pas pak.
Rikthehemi shumë të ndërruar për çerekun e dytë. Me takimin në mjetë të Prishtinës dhe Trepçës. Kujtojmë edhe një për të gjithë ata që ndoshta kyçur me vonesë. Kjo është ndeshja finale Superkupës Kosovës për edicionin 24-25. Kapiti që nëmë e siel në epërsi e ekipin e Trepçës. 16-15. Lek Ndrejaj. Kalon gjithme në fushës. Topi për Burns, ik nga dora pjesërisht. Arin të mban kontrolën e topit. Moore. Kërkon vendosje në bashkëtarve. Shkon vetë me tabelë. E prekë. Në majë të tabelës sa top për të shënuar pikët e radhës. 17-16. Johnson. Kapiti. Pozitët i e preferuar, i dyfishuar pasimi ti i gabuar. E këm mund tjetë mundësia re për ekipin e Prishtinës. Dhe kënë faul nga Kapiti. Dhe e depërtimit të Moore. Dhe tjetë gjithë shka në regu me të shojmë edhe njëherë. Hynë në dy hapsh. Kapiti. Definitivisht dhe bëri kontakt. Nuk besoj që dhe tjetë diçka më serioze, pos vetëm një faul i rëndon. Për fatë të mirë, Jalen Moore shpëton nga ajo përplasja. Dhe dhe tjetë në vijën e gjujtëve të lira. Moore deri me tani me 4 pikë, 2 kërcime, 2 asistime. Hera parë në vijën e gjujtëve të lira. Nuk shënon të parën. Moore është lojtari i cili ka shënuar më së shumti pikë në mesatare në dy ndeshjet e para. Kujtojmë edhe një herë 24 pikë mesatarisht ka shënuar playmaker i ekipit të Prishtinës. Nuk shënon të dytën, mbetet pa pikë nga via e gjujtëve të lira. Bajta e mirë nga Burns. Faka Moore kërkojnë ndjes. Ja në menë atop Johnson. Këj fundi bërë një që nuk intervenoj, në lëshoj që të rjedhë aksionin, për mos të bërë edhe një faul nga këndi për tre! Ka pik, në saksishtë batim tuna, në anën tjetër, përsëri një tjetër gabim nga lojtarët e Prishtinës që e shfrytëzon maksimalisht Kapiti. E tashmë rezultate, ja shojmë edhe një. E ndërprejnë këtë pasim. Rezultatin 19-21. Dhe do të kemë edhe një gjuajtje të lirë për Dardan Kapitin. Lojtarin i cili pa dyshim ka pas një zhvillim të jashtëzakonshëm profesional. Dhe vazhdon të bëjë atë. Katër pikë për të, deri më tani. Nuk shënon në gjuajtën shtesë, arrin të shpëton dopin. Posedimi i ri i topit për Trepçën, Johnson. Lek Ndrejaj, të në tënë. A, ka kaluar gjyshme në fushës. E kjo është diskutabile. A do të kërkohet një challenge. Të shojmë. Dani Mademi është i sigurt. Shojmë edhe njerë, e kishtë të ndërprerë. Aha, okej. Topi takon në Prishtinës. Peci. Rugova në blok. Bloku i dyfisht. Peci, pick and roll në Rugovën. Për sëri Peci, për Lek Ndrejaj. Lek Ndrejaj. E bukur. E sakt, jo. Me gjithatë, pa mundësi e dy, Fisnik Rugova, i rëmbe e topi. E, do të kemi out. Dalet kuar në 10 sekunda, ashtë kanë ko për aksion. Rugova, tjetër faul.
është Erion Kastrati, cili bën faullin e tij të dytë. Topi shkon anash. Peci. Në vështërsi për të nxjerrur ato p Peci bën mirë që të bën atë nga njëri prej lojtarëve të Trepçës. Lekndejaj. Kisni Krugova, përsëri një tjetër prejke nga njëri prej lojtarëve të Trepçës. Lekndejaj. Williams. Krugova. Krugova nuk shënon e të parën. Tentimi i dytë, asaj nuk është suksesshëm. Mundësia për Trepçën. Kjo shpejt në mbrojtje dhe lojtarët e Prishtinës, tashmë do të zgjasë ky aksion me shpinë. Mbrojtja mirë nga Rugova, nuk ka pikë nga Baro. Peci me rolling, Shanon. Barazon, 21-21. Ta kemi edhe një gjuajtje të lirë, ja shohim edhe një herë. Personalia nga Larry Thomas e para e ti. Kyrë në lojë Sammy Hunter në vend të Erion Kastratit. Peci saktë dhe gjuajtjen shtesë, 22-21. Johnson. Përsëri, Johnson. Për Thomas. A ishte ai? Jo. Për këndjesë në faktishtë Larry Thomas i cili gjuan. Trim tjetër në të dy ekipet. Henrik Shirko për herë të parë do të inkuadrohet në lojë. Mungesa e tij në lojë është për shkak të lëndimit, nuk është rikuperuar komplet, por sipas komunikimit të fundit është në gjendje të luajë, por jo me minutazh të zgjatur. Dhe në lojë gjithashtu është inkuadruar në lojë Sami Hunter për Trepçën, i cili arrin të kap topin për daljen e Johnson, i cili bën pranimin. Nuk ka pick and roll, mbrojtja e mirë kësaj radhe, Peci e bën mbrojtjen e mirë, por del topi jashtë lojë. 6 sekonda për këtë aksion. Ka mbetur kohë. Por kemi time out. I pari i kërkuar nga Adis Beçiragić në këtë takim. Rezultati 22-21. Rikthehemi pas pak. Kapiti për Johnson, i cili shkon për të depërtuar dhe ka faull nga Peci, personale e ti e parë.
Cambridge Junior për Johnson. Hunter në blok. Johnson, gjysmë distancë, i sakt. 23-22. Peci. Kundër Johnson. Nuk opcion të lirë. Hendrik Shirko, der aty, po pasimi është i gabuar dhe do të kemi golitje nga Cambridge. Desmond Cambridge Junior në momentin më të bukur të këtij takimi. Ja edhe një rolling 300 gjallë të shkollë, nuk shihet shpesh në sallat tona. Hendrik Shirko, Shanan. 24-25, Hendrik Shirko me pikët e para. Asgjë për klasja, ishte aty, por asgjë. Johnson gjuan Shanan. Johnson me pikën e 7. Është koshëshnuesi më efikas në radhët e Trepçes. Williams, përsëri mbrojtja fenomenale, Cambridge, të shkojmë atë të kemë zgjidhje, pasimi është i ullët, ndonë se me fat Trepça, pasi që ishte dëbuar topi nga njëri pilotarëve të Prishtinës. Janjeva do të hynë në vend të Pecit. Cambridge për kapitin Johnson. Cambridge për kapitin me diletar, ka faul, shtyri nga mrapa nga fisni kërugova. Nuk i besot vendimi gjyqtarëve, kryetrajnerit Prishtinës. Ja shojmë edhe një herë. Në fakt të faul i doli pak më herë se këto pami. 14 sekonda të reja për Trepçen. Cambridge Junior gjysmë distancë, gjuan nuk shënon prej rrethit, në anën tjetër më i lartë ishte Mor. Vazhdon depërtimin e tij Mori, rëmbeje topi nga Johnson. Tashmë Rani për playmakerin e Trepçes të shkojë vetë deri në fund, nuk shënon. Para vjen dima nga kapiti, apo jo, nuk ka pik, pati ndërhyrje në rjet, është tërhekur rjetja gjatë, ja, shojmë edhe njerë, lëshimi topit, oh, sa me fat, apo sa mungoj fati aty për Trepçen, rezultatin bitë 24-27, ja, shojmë edhe në diskutim Gjilan Mumini dhe nga një më Shabani. Të shojmë qka është vendimi. Nuk ka kosh vendimi përfundimtar. Hendrik Shirko, Gjallan Morë uli intensitetin, pret në vizim bashkëtove. Jo, do të shkoj vajtë në front. Morë i jashtë, zakonshëm Gjallan Morë për 26-27, në anë tjetër Johnson, i kalibrit e njëjtë, far play me kërët e dy këto ekipe. Shpresojnë të mbetën të shëndosh për t'i shijuar gjatë tër kampionatit. Nuk ka tentim aty nga Hunter, jashtë perimetit, topi i prek në rreth dhe... Topi takon ekipit të Prishtinës. Ta shojmë edhe një faul ndaj Gjallan Morë, i cili fillon aksionin e radhës për ekipin e Prishtinës në kërkim të kalimit në epërsi. 4 minuta 18 sekonda deri në fund të çerekut të dytë. Asgjë nuk i dallon këto dy ekipe. Epërsia më e lartë për 3 pikësh, nëse nuk apo ishte në favor të Trepçes, por një loj interesante, pick and roll i parë në këtë takim, and one.
Moore asiston për Nzakur, i cili bën pikën e 28 dhe pikën e 4 për të. Do të ketë edhe një gjuajtje të lirë. Nzakur me 4 pikë. Nuk shënon në gjuajtjen shtesë, ka 2 kërcime dhe 1 asistim. Brojtja fenomenale kësaj radhe e Prishtinës. E çuditshme kjo, edhe jo e zakont për ekipin e Trepçes. Ju të vëdishëm se duhet të kaluar gjysmën e fushës mbrenda 8 sekonda. Duhet pranuar që kjo ndodhe edhe Prishtinës një herë. Jo, Johnson ka prekur atë top. Moore. Fenomenal mbrojtja. Fantastike, ka fallën nga mrapa, jo, do të shkon deri në fund. Ishte Cambridge Junior i cili bëri këtë top të vjedhur për të rikthyer përsipër për një pikësh për ekipin e Trepçes. Nzakur me rolling, me tabel, nuk shkon. Aty është Henrik Shirku për pikën e tij të katërt. Përsëri një pikë përsi Cambridge me hapa të shpejt përballë Drugovës, pasimi për kapitin. Ja, sa ka qënë qëfar lojë dhe time out. 30-31. Trepça me e përsi minimale. Ja, dhe njerë kjo aksion i punë nga Cambridge. Bëhet si ku se do të gjuhet dhe pasimi shkon poshtë për Darda Kabibtin, i cili atë pozicionin e ti të preferuar për fondon aksion e mënyrë më të mirë të mundshme. 30-31, një minut pushim. Rikëthemi pas pak të ndërruar zhëgurës. Ku ka mbetur 3 minuta e 16 sekonda deri në fund të çerekut të dytë. Drugova. Moore. Tashmë Thomas pranë ti. Moore. Cambridge. Moore. Gjuan për tre. Moore. Jo! Jalen Moore. Gjithë ka bën vetë. 33, 31. Moore me pikën e ti të 11. Mikaeli Tmushić. Tmushić. A do kemi kundër përgjigje? Po pse jo? Larry Thomas. 33-34. Moore, nga këndi. Shirko, hyndet e lejtap, nuk ka pik. Topi takon ekipit e Trepçes, është Fisnik Rugova i cili ka prekur atë top i fundit. Ja, Rambeo nga duar të Darvan Kapitit, po toli topi deli ashtë loje. Thomas. Bëhet blok për Hunter, gjysmë distancë, i papenguar shënon Hunter. Pika e ti e qashtë. Larry, dhe fakt Sammy Hunter. Moore për treshën e tij të dytë, jo, nuk shënon. Mundësia për kapitin e kundërshtoi, nuk shënon. Por ka faull nga Mikaeli, jo, në fakt nga Henrik Shirko.
dytë lira. Dërgohet Shirko, Williams inkuadrohet në lojë. Dytë lira për Dardan Kapitin. Kapiti me 3 kërcime, 6 pikë të shënuar dhe 1 asistim. Shanan dhe bën plus 4 për ekipin e Trepçës, 1 minutë 42 sekonda dhe në fund të çerekut të dytë. Me rolling dhe ka faul. Ka faul. Ndaj Zakor, i cili bën deportimin me rolling dhe më pas është Sami Hunter i cili bën faulin e tij të dytë. Do të shkojmë në vijën e gjujtëve të lira. Zakor 4 pikë të shënuara. Nuk shënon në gjujtën e parë. Është hera e dytë në vijën e gjujtëve të lira, 0-2 për momentin. Për të, por shënon në gjujtën e dytë. 34-37, Zakur me 5 pikë të shënuara. Thomas, Hunter, për 3, Hunter! Sami Hunter, 34-40, 6 pikë për si. Jalen Moore. Moore. Pasimi është i mirë për Nzakur. Lekdreja e blokohet nga rapa. Kape dove për sëri nga e. Me tabel, Lekdreja nuk ka faul. I mbulua me katë lojtar të ekipit të Trepçës. Toma është për një tjetër treshe. Jo, nuk të dy kjo. Por, ka mbështeti nga mrapa vija. E cila nuk funksionon dhe kemi Moore. I cili ka bërë në pasim. Dhe për sëri Trepça me mbrojtje fenomenale. 37 sekonda dhe në fund të çerekut të dytë. Mikaelet Mushic nga dalëshën ritmin për të konsumuar kohën dhe potencialisht përfundua këtë aksion me pik. Hunter për 3 nuk shënën. Lek Ndrej më i lartë, kërcimi ti i 4. Morë. E tërë koha, po thujtë se tërë koha mbetur, i takon e gjimit të Prishtinës. Morë. Jalen Moore. 11 pikë deri më tani për të. 4 asistime, 2 asist, 2 kërcime. Kërkon largimin e Fisnik Rugovës, nuk ka nevojë për bllok. Moore do të thuaj 1-1. Juan nuk shënon. Kapi do nga Lek Ndreja dhe këtu përfundon çereku i dytë apo pjesa e parë. 34-40 të ndruar shikues pas 20 minutave loje, loja e cila premtoi shumë dhe në fakt na dha mjaft. Do të kemi 15 minuta pushim në pas rikëthemi për të përcjellu edhe pjesën e dytë. Qëndroni me ne. Federata e basketbollit të Kosovës është përkushtuar në mbështetjen të pauzave sociale dhe me krenarinë njofton pjesëmarrjen e saj në fushatën vendisuese kundër kancerit të gjirit për vitin e dytë rreshtë. Kjo fushatë ka për qëllim të rrisë ndërgjegjësinë për parandalimin e kancerit të gjirit dhe të ofrojë mbështetje për ata që janë prekur nga kjo sëmundje. E dëshirojmë të nderojmë tri gra të fuqishme, simbole të rezistencës që kanë fituar
luftën ndaj Kacerit. Okej, fillimisht ftojmë zonja Linda Shala, antarën e burdit të Federatës së Basketbollit, dhe zonja Elvira Tushku, sekretarën e përgjithshme e burdit kursuar dhuratën. Atëherë ftojmë fillimisht zonja Sudjeska Afanaj, apo një dorë përkitje publiku. Thank you.